يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمُعَةِ فَاسْعَوْا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعَ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاد عليه الصلاة والسلام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، فالندريمت تكوين زوت الله ذو الجلال صلوات تشوفشين بتدرغور نتي محمد صلى الله عليه وسلم. دروم لزر بسيمتار، dashuria është pjesë e jetës. Ta duash dikë në këtë jetë është diçka e natyrshme. Neve gjatë jetës sonë i domi prind tonë, gruan, fëmijët, të afërmit, shokët, miq, dashamir, por ky lloj dashurie shpesh herë është i lidhur ngushtë me interes, me kohë të caktuar, apo shpesh herë është i lidhur edhe me persona. Në momentin kur nuk ekzistojnë këta faktorë, edhe kjo dashuri shuhet dhe nuk shihet më. Por për besimtarin musliman ekziston një dashuri shumë e veçantë. Një dashuri e cila i kalon gjitha kufit. Për atë që Allahu Gjellegjelaluhu ua ka bërë këtë dashuri obligim besimtarve. Ndaj njeriut që nuk ka ardh njeri tjetër posti në këtë bot, e që është dasht ndë njëherë nga ata të cilët ka njëtuar me të, apo nga ata të cilët e besojnë atë më shumë se dashuria ndaj pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Pikrish kjo dashuri ka bë që banorët e Medinës a ditë që ka ardhë Resulullahu në Medinë ta cilësojnë si ditën më të mirë që ka lindë dielli. Dëshuria e ti ka bërë Ebu Hurejrën radiallahu anhu që shpesher ta zëgjumin pragun e shtëpisë Resulullahit sallallahu aleyhi sallam. Dëshuria ndaj pejgamberit sallallahu aleyhi sallam ka qenë ajo dëshuri e cila shpesher momentet kur shokët e ti janë nda nga pejgamberit sallallahu aleyhi sallam kanë qenë momentet më të vështira. Kjo dashuri pikrisht e ka shty Bilalin radiallahu anhu a ditë që ka vdek Resulullahi sallallahu aleyhi sallam talshojnë Medinën e Bikume dhe kur mund Medinën mos të thët ezan. Nga sa e ka ditë se kur thët ezanin dhe thët e shadu anë Muhammed dhe Resulullah dhe dashurin e madhe që ka pas për Resulullahi sallallahu aleyhi sallam a ditë pra pejgamberi Zotit nuk ka qenë mund Medinën. Kjo dashuri i ka bë dhe shumë të tjerë, shokët e tij kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është nda nga jeta, ta cilësojnë atë ditë si dita më e errët që ndonjëherë e ka përjetuar kjo botë. Ti o musliman i nderuar, duhesh ta pyesh vetën se e don Resulullahin sallallahu alaihi wasallam apo jo. Pikrisht në këtë muaj kur çdo vend ku janë muslimanët në mënyra ndryshme mundohen për ta festuar ditëlindjen e tij që nifet ajo, apo njëjtën kohë është edhe hijreti i tij dhe njëjtën kohë është edhe vdekja e tij, por neve kemi përzgjedhur këtë muaj që ta kujtojmë ndryshe Resulullahin sallallahu alaihi wasallam. Nga se Resulullahi sallallahu alaihi wasallam nuk duhet për një moment dhe një qas,
por dashuria e tij është e veçantë nga sa Allahu dhe Xhelale ka bë obligim për muslimanët. Nuk e kalon në vullnetin e lirë tonin, por Allahu Xhele Xhelalu e ka bë obligim që me dash Resulullahin sallallahu aleyhi sallam dhe të njëjtën kohë Allahu dhe Xhelal ka sjell edhe dobi të mira në këtë botë dhe në botën tjetër për ata të cilët e dojnë Resulullahin sallallahu aleyhi sallam. Ta duash Resulullahin dhe të thotë se ti e obligua, ta duash atë më shumë se vetën, familjen, pasurin, prindit dhe gjithë shka që ke. Pikrisht për këtë dashuri ka nërë shumë ajete dhe shumë hadithe dhe vetë nga gjuha e ti ku pejgamberi sallallahu aleyhi sallam në hadithin e Enesit radiallahu anhu, thotë pejgamberi sallallahu aleyhi sallam se nuk ka besuar askush prej juve deri sa të jemë tek ai më i dashur se sa prindit e ti, fëmijët e ti, vetja e ti dhe gjithçka që ka ai person. Dobit e dashurisë për nga mbejrët sallallahu aleyhi sallam pikrisht janë të lidhura ngusht me dashurin ndaj Allahut dhe falin e Zotit Dhul Gjelal. Par atë i dërgohet ajeti për nga mbejrët sallallahu aleyhi sallam nga i madhi Allah Dhul Gjelal, ku Allahu i drejtohet ati dhe i thët, kul in kuntum të hibun Allahe fët të bjuni. O Muhammed, thuj atyre, thuj besimtarëve, ata që janë gjallë me ty tasht dhe ata që do të vinë pas teje, nëse janë nga ata të cilët e dojnë Allahun, thuaj le të pasojnë ty. Pastaj vazhdon ajeti, o yaghfir lakum dhunubakum, dhe Allahu do t'u afal atyre gjunahet e tyre. Pra si reflektim, si dobi e dashuris ndaj pejgamberit sallallahu aleyhi sallam, që nga e lidhur me dashurin ndaj Allahu Dhul Gjelal, dhe të njëjtën kohë edhe me faljen e gjunahave dhe gabimeve tona që i bën njeriu në jetën e kësaj bote. Erë një ditë Omer radiallahu anhu tek pejgamberit sallallahu aleyhi sallam dhe i tha, e shfaqi këtë dashuri, por dashuria që e shfaqi Omeri radiallahu anhu ishte si duket e zbet, ishte e gabume, dhe i tha, o i dërgumi Zotit, unë të dua ty më shumë se gjithçka përveç vetës time. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, jo Omer, jo, pasha atë në dorën e të cilit të shpirti im, ti nuk më dën mua deri sa të më dësh edhe më shumë se vetën tënde. Atëherë në atë moment e Omeri tha, o i dërgumi Zotit, unë ty dua më shumë se gjithçka që kam edhe më shumë se vetjen time. Atëherë Resulullahu ja konfirmoi dhe i tregoi se si kjo është dashuria e vërtetë dhe i tha, tash Omer, tash është realizuar dashuria jote pra ndaj pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Personi tjetër i cili erdhi tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe e pyeti dhe i tha, o i dërgumi Zotit, kur do të bëhet kiameti? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, çka ke përgatiti për atë ditë? I tha, dashurinë Allahu dhe dashurinë ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja konfirmoi këtij personi dhe gjithë besimtarëve i tregoi se ata të cilët e dojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam do të jenë me të në xhenet. Dhe i tha, njeriu do të jenë në xhenet me atë që e don. Për atë Enesi radiallahu anhu ka thënë, nuk kemi pas gëzim pasi e kemi pranu islamin më të madhë se adit kër e kemi ndëgju nga goja e Resulullahit sallallahu aleyhi sallam këtë adit. Ku pejgamberi sallallahu aleyhi sallam ka thënë se njeriu do t'jenë pra në botën tjetër ma atë që e dënë. Pastaj vazhdon Enesi radiallahu anhu, thot do Allahi unë e du Allahun, e du Resulullahin, e du Ebu Bekrin e Omerin, edhe pse unë nuk kam vepra si kurse vepra të tyre, por shpresoj që do t'jem e ta në gjenet. Kjo ka qenë pra dashuria dhe andra cilën e ka nëndru shok të pengamberit sallallahu aleyhi sallam. Thot imam Kurtubiu rahimehullah, njëndër komentatorët e mdhaj të Kuranit, thot se nuk ka mundësi
ai cili e beson Resulullahin sallallahu alaihi wasallam vetëm se do të gjendën te ky person, te ky besimtar diçka nga kjo dashuri të cilën Allahu na ka obligu dhe pejgamberi i tij sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar se si duhet vet ai alaihi salatu wasallam. Pastaj vazhdon Imam Kurtubi dhe thot, por kjo dashuri mund të shtohet dhe mund të zbehet në varësisht nga imani dhe qëndrimi çdo besimtari që ka. Tjetra ajo që duhet përmendim, nuk ka dyshim se dashuria ndaj Resulullahit sallallahu alaihi wasallam i ka dhe shenjat e veta. Jon parametra të cilët ne mundemi secilin vetën e tij me matë se e don Resulullahin sallallahu alaihi wasallam. Janë ato sinjale të cilët sinjalizojnë se a je nga ata të cilët e don Resulullahin sallallahu alaihi wasallam apo jo. Një ndër shenjat e ti a e don Resulullahin sallallahu alaihi wasallam është të kapurit për sunetin e tij. Kur ndëgjosh se kjo është suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nëse je nga ata të cilët vrapon shpejt dhe praktikon atë sunet, dije se je në rrugën e drejtë dhe dije se je një ndër ata të cilët e don Resulullahin sallallahu alaihi wasallam. Allahu dhul gjelal ka thonë në Kur'an, wa ma kane li mu'minin wala mu'minetin idha qada Allahu wa Rasulu emran e njekunu lehum urkhira. Thot Allahu dhul gjelal, kur Allahu ka vendosë për një qështje dhe i dërguar i ti besimtarit dhe besimtarës nuk i takon atyre që të përzgjedhin diçka. Kur Allahu ka caktu, kur Allahu ka thënë për një punë se kështu duhet kryet dhe Resulullahi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar se kështu duhet kryet, besimtarë dhe besimtarët nuk kanë më vend, nuk kanë kompetencë që ata të përzihet në anë që Allahu e ka caktu për ta apo i dërguri sallallahu alaihi wasallam. Pastaj si dashuri apo si shenjë dashurisë ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është të ndriçuarit me sunetin e tij dhe ecës sipas udhëzimit të tij sallallahu alaihi wasallam. Allahu thot në Kur'an, ka ja'akum min Allahi nur wa kitabin mubin, ju ka ardhur juve nga Allahu dritë. Kush është ajo dritë? Ajo është vetë Resulullahi sallallahu alaihi wasallam wa kitabu mubin, dhe libri i qartë që është Kur'ani, pra libri Allahu dhe gjelal, dhe të stulisurit me moralin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe kjo është shej kur besimtari e din se kjo është morali pejgamberit alaihi salatu wasallam, kjo është vepër, kjo është etik, dhe të njëjtën kohë ai vet e bën atë gjë të tillë, ai vet se ka dëshmuar se e don Resulullahin sallallahu alaihi wasallam. Ndërum lëzër besimtar, mbetet për neve çdo njeri nga ne që jemi këtu në xhami, ata që do të na ndëgjojnë pas, dhe çdo besimtar kudo që janë, ta testoj veten e tij se a e don Resulullahin sallallahu alaihi wasallam apo jo. Për besimtarin nuk mjafton që vetëm kur përmendet emri i tij çon salavatën mbi atë. Për besimtarin nuk mjafton vetëm të pretendojnë se është pasues i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe është pjesë e miletit të tij. Por për besimtarin, për të plotësuar dëshiria ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është t'ia parashtroj këtë pyetje, pastaj çdo njeri ti përgjigjet vetvetes në veten e tij. A përmallohesh ndonjëherë për me parë Resulullahin sallallahu alaihi wasallam? A shën ndonjëherë ëndër sikur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam të mësohej tash tash? Kjo është një lloj teste e ti përgjigjesh vetes tënde. Ëm mbi vlerëson personalitetin e ti mbi vetën, mbi familjen dhe mbi gjithë pasuri. Teste dhe më i rëndë është, a do të shpenzëshet gjithë shka që ke njëtën e kësaj bote, nëse do t'i pej mundësia për t'a pa për nga mberin sallallahu aleyhi sallam. Dhe si test i fundit për t'a pyjtë vetën gjdo besimtar, se a ke ndrun dhe njëherë me qenë nga ata të cilët ka njëtu me Resulullahin sallallahu aleyhi sallam. Atë ka shku ndë njëherë mendja si kur une ta kisha prek për nga mberin sallallahu aleyhi sallam, si kur isha une nga ata të cilët i kanë shërby për nga mberin sallallahu aleyhi sallam, si kur tisha nga ata të cilët e kanë mbrojt trupin i ti aleyhi sallatu sallam. Kër njëriu i ka këtë ndjenja dhe i ndin vetën e ti, tregohet dashuria e vërtet nga ndaj Resulullahit sallallahu aleyhi sallam.
O Zoti Arshit Madh, u zënë në rrugën e drejt, u zënë në rrugën e pejgamberit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ndriçona zemra tona me iman, mundsona që në jetën e kësaj bote ta duam Resulullahin sallallahu alaihi wasallam, të krenohemi që jemi pjesë e umetit të tij, ta mbrojmë personalitetin e tij duke praktikuar fejen e tij në çdo pikë që na ka mësuar Resulullahi sallallahu alaihi wasallam, ndërsa për të cilë modele se si e ka ndasht sahabët shokët e ti Resulullahin sallallahu aleyhi sallam, me lejen Allahut mbetet për t'i shpalosur këto kujtime në gjuman e arshme, me lejen Allahut dhe gjelal, kërkëni nga Allahu fuqiplot falje për gabimeve tuaja eventuale dhe gjithë muslimanve kuda që janë, sa Allahu i dëgjan dhe i përgjigjet lutjeve tuaja.